Herën e kaluar, pati refuzuar të respektojnë ndalesën e lëshuar nga qeveria e Kosovës, e kështu madje hyri edhe në Mitrovicë. Ndërkohë njësi speciale të Kosovës ju deshë të përdor gazin lotësial gjatë ndërhyrjes, i njëjti për këtë gabim edhe u arrestua. E kësaj radhe, si duke drejtori zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, është mbushur mend. Ai ka bërë kërkesë duke respektuar afatin kohor që nesër të vizitoj Kosovën, e këtë kërkesë Ministria Punëve të Jashtme ja ka aprovuar. Po, kërkesa i është aprovuar në frymën e paqes dhe mirëkuptimit me rastin e festës së Pashkëve Ortodokse, pa marë parasysh që është zyrtar, ai si kurse se cili pelegrin tjetër e gëzon të drejtën që të lutet në cilën do kishë që ai dëshiron. Regula do t'i respektoj nga se është përballur dhe është njohur me Regula do t'i respektoj nga se është përballur dhe është njohur me realitetin e ri në Kosovë, dhe në përmjet ti, me këtë realitet është njohur se cili zyrtar i shtetit serb. Epikresh kur Marko Gjuriqit i është aprovuar kërkesa për të vizituar Kosovën, ati edhe i është vazhduar mandati si drejtori zyrës për Kosovën. Qeveria e Serbisë ja ka vazhduar mandatin Marko Gjuriqit si drejtori zyrës për Kosovën edhe për 3 muajt e arshëm. Gjuriç mban këtë post për pothuaj se 4 vjet që nga maji vitit 2014. Gjuriç është edhe shef në nivelin teknik i negociatave me Kosovën, të lecuara nga Bashkimi Evropian.